Zotë Andraj, si e vlerësoni fenomenin e rritjes së dhunës mes fëmijëve të shkollave fillore dhe të mesme, sidomos faktin se ka fëmijë të cilët fillimisht kanë qenë prej dhunës, po pastaj ata janë bërë autor dhunës? Nuk është fenomen i ri sigurisht, po vetëm se ka degraduar në forma të tjera, shpërfaqet në forma të tjera. Nuk është te dhuna, nuk është gjithmonë e diçish agresioni, kjo është një Martin Luther Kingut, agresioni është gjuha e të padëgjuarit. Fëmijët, po të shopish fëmijët tanë se si rritin sot, kërë i shef prindit ke përshtypje në flasë, në jo shumicën, po një masë e mire prindrëve, duke në më shumë si tutor se sa si prindrë, si dikush që përkujdese, si dikush që ushqen, si dikush që vesh, si dikush që e shëtit, po jo prindërin nuk do të gjykoj sigurisht edhe më vinë ke që shprejh në këtë mënyrë, po realisht kështu duke të më zhvillimi teknologjisë, jo vetëm fëmijët, po janë edhe prindit më shumë të dhënë pas teknologjisë, edhe kur fëmija e ndjek atë, si thonë, të prindit, kur fëmija e shef prindin që vazhdimisht është me diçka tjetër, me dikët tjetër, në kontakt, në komunikim, fëmija tenton të lidhet me atë tjetrin, me shpresën që përmes atit tjetrit ta gjej prindin e vet. Kur humb kjo linjë, kjo pjesë, fëmija ndjehet i padëgjuar, ndjehet i pavënë re. Prandaj thash, gjithmonë agresiviteti nuk është që s'ka qenë, po jo vetëm kjo si faktor, ka edhe faktor tjerë sigurisht. Sidomos mënyra se si shpërfaqet sot, sidomos seksualiteti. Besoj shumë te kjo pjesë që gjithë kjo fëmijët sot seksualisht janë të zhvilluar para kohë. Në sensin e informacionit, do të thënë, kanë ndjenja, kanë ndjesi të cilat nuk janë sigurt ta duhet të shfaqin edhe në mënyrë se si duhet të shfaqin. Gjithë ky ekspozimi i reklamave, gjithë ky ekspozimi të zhveshurave në për televizionin, në për media, se përpara ishte pak ndryshe, domethënë jo shumë vite përpara sigurisht, kjo dinamikë e zhvillimit është një periudhë shumë shkurt dhe shumë shpejt. Edhe kjo e ka atë dramën e vet brenda vetes vet, se ky zhvillim i shpejt nuk i lën gjërat të përpunohen mirë, të asimilohen mirë. Fëmijët sot kanë akses, nuk e keni idenë sa është shikueshmëria e faqeve pornografike. Më vjen keq që lidh në këtë mënyrë dhe tingëllon pak bizare dhe çuditshme, po ka lidhje shumë ky lloj frustrimi me agresivitetin. Agresiviteti lidhet direkt me testosteronin. Po edhe te vajzat është pothuajse e njëjta gjë. Domethënë kur thuhet kjo nuk është vetëm te djemt, se zakonisht ne kur mendohet agresiviteti mendojnë vetëm figura maskullore, figura e babës të egër, figura e djalit rebel, sot është te vajzat një mas të madhe, sepse e njëjta gjë, të njëjtën telefon e kanë edhe vajzat edhe djemt. Kështu që besoj që kjo lloj ekspozimi i tepruar i seksualitetit sigurisht e sjell këtë pjesë të frustrimit. Ata ndjejnë, e din çfarë është, e din si është, po nuk e din se ku edhe si, edhe nuk janë sigurt a duhet edhe si duhet ta shprehin atë gjë. Edhe sigurisht kjo shfaqet në agresivitet.